Në kuadër të aksionit Taduam Gjilanin, kryetari Lutfi Haziri, i shoqëruar nga drejtorët e organeve komunale, kanë bërë mbjelljen e tre drunjeve në qendër të qytetit, më saktë tek pjesa ku ishte goditur nga kamioni që shkaktoi aksidentin tragjik në qytet më 7 mars të këtij viti, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale në hapësirën publike. Aksionin për mbjelljen e drunjeve, kryetari Haziri tha se kanë marrë pikërisht në 20 vjetorin e rënjes heroike të dëshmorëve, e që këtë vit çdo dëshmori do t'i dedikohet një dru i mbjellur. Faza e parë e aksionit për pastrimin e komunës së Gjilanit do të zgjas deri më 20 qershor. Jo rastësisht në ditëramin e Agim Ramadanit, përfillojmë me 11 prill, janë 20 vjetori i betejës Zhegovçit, është 20 vjetori i lirisë së Gjilanit dhe Kosovës, dhe ne do të kemë ndërmarrë aksion për gjelbrim, pastrim të qytetit. Gjelbrim, jo vetëm në zonën urbane, po edhe në fshat edhe në banimet të komunës tonë, edhe do të shkojmë në natyrisht edhe në pastrim dhe mirëmbajtje, në rregullim vendosjen e luleve, gjelbrimit sa më shumë. Haziri po ashtu ka ftuar të gjithë qytetarët dhe bizneset që së bashku me institucionet komunale të bashkangjiten aksionit ta pastrojmë Gjilanin duke larguar çdo mbeturin nga qyteti dhe fshatrat. Haziri ka bërë të ditur se programi i njëjtë, faza e dytë e pastrimit të Gjilanit, do të vazhdojë nga muaji shtator. Apel edhe një herë qytetarët që të bashkangjiten dhe bashkarisht me institucionet komunale, me institucionet e shtetit, me ndërmarrjet komunale, me ushtarët e FSK-s dhe pjesëtarët e policisë Kosovës, ne kemi koordinuar që natyrisht nxënësit, mjekët, dhe gjithë kush do të jetë pjesë e këtij aksioni. Më pas, kryetari Haziri së bashku me bashkëpunëtorët e tij institucional ka vizituar fazën përfundimtare të punimeve në pjesën jugore të shetitores mbi lumin Mirusha. Ai po ashtu vlersoi pozitivisht dinamikën e punës që po zhvillohet në këtë pjesë. Ne do të vazhdojmë në logjikën e njëjtë zbatimit të projektit për mbulimin deri në fond të këti projekti që nënkupton edhe imbjantin urave të zezave, mëse Gjilani është përfitus përfundimisht, ne përjapëm i zgjidhje përfundimtare të tretmonit urave të zezave dhe problemeve sistemore që Gjilani i ka pas. Do të vazhdojmë njëtën drejte me punu ndërtimin e mbi shtratit, edhe në drejtim të stadiumit dhe të lagjës Dardania, edhe në drejtim të livadheve të aklapit, deri tek impianti i ri që planifikohet më ndërtu në mes Malisheves edhe Ukularit. Praktikisht është segmenti i cili ka gjithë problemin kryesor për banorët e lagjës Dërëm Mahallës, lagjës Balecit, lagjës Dardanis, edhe banorëve që nga urat e zeza dhe nga kundërmimet e kanë pasur jetën e padurueshme. Dhe në fund ata kanë parë nga afër punimet në stadiumin e qytetit që sipas projektit kryetari Haziri tha se vitin e ardhshëm pritet të përfundojnë punimet në stadium që do të jetë hapësir sipas standardeve të UEFA-s. Është kategorisë 4 B që la plotëson gjitha kushtat për gara ndërkombëtare dhe Federata e Futbollit e ka përcaktuar si stadium ku do të luhet në grup moshat dhe gara ndërkombëtare në futboll. Natyrisht plani dinamik kështu vazhdu, si pas pagesave që i lëshon në Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportëm. Do të punoj shumë që me e rritë budgetin për këtë vit, për mes rishikimit budgetor, në mënyrë që me shkurtu kohën e ndërtimit stadiumit. Deri tash, unë jam i kënaqur me dinamikin e punimeve, sepse ka që kanë qenë mjetet financiare që ju nda. Po prej qeshorit, e tutje besoj shumë që do të ketë dinamik matë madhe, në mënyrë që sa ma shpejt me përfëndu, mëse pas nevoj që edhe Gjilani dhe Drita, dy klubet tona, me kërku stadium alternativ. Edhe kem e adaptuar orarin, në mënyrë që mësë mi pengu garat kampionale, edhe jem të punu një jetë e nkonë, dy binarë, që nuk është e letë. Projekti stadiumit është njëri prej projekteve kapitale të Gjilanit në investime qeverinë e Kosovës, e që në tërsi kap shifrën prej 6 milion eurove.